Asnjë objektoi si ka bërë publike. Ka pasur kritika nga opozita se kryeministri Kurti është anti-amerikan. Po se çfarë ata ju ka hub topi, me qenë se s'po kanë shkëmbën kritikun politika që 4 vjet për shkak zhvillimit ekonomik, për shkak rritjes së mirëqenies, rritjes së pogave, zhvillimit të bizneseve. Kur s'ki ku më ka, pastaj shkon e paketon anti-amerikanizm, edhe nëse e ke vrejt kushtrim, ata anti-amerikanizm e quajnë për shembull betejën tonë që e kena pas në veri, edhe që aty kanë qenë mos pajtimet tona për rrugtimin që shumë më rri. Ja, u thonë që i keni lënduar raportet, kjo qeveri që thiqet nga vetëvendosja, e ka lënduar raportet me aleatët, veçanti me Shoban. Po, veç që deshta më të tregu, vundoje, po. Unë i këmë thonë edhe opozitës, ma gjeni një veprim të vetëm, edhe ku ti kishë musafir vete, një veprim të vetëm që e ka bo Albin Kurti e që është anti-amerikan. Se ti për me qenë anti-amerikan, duhet me bo veprime anti-amerikane. E që për mu, për shambull, është si banderas Amerikës me folë ata për Amerikës, ose me përmen amerikanizmin, morë parasysh që në Amerikë dorën zamër, ati është quët patriot, a i njeri që pagun toksa, a i njeri që përnën për venin e vetë, po besoj që Albin Kurti është dëshmu me këta. Është i pakorruptueshëm, e ka një qeveri të pakorruptuar që vazhdon me punu për fëmijët, për lehonat, për ushtrin, për policinë, që kjo është më konë amerikan. Jo me bërtit anti-amerikanizm nëse na me ambasodën kemi posë mos pajtime për rrugtimin me arrit objektivat, e që kanë qenë... Jo vetëm mos pajtime, zotë i Basha, ka pasë të rrë qëndërime edhe nga zyrtarë të lartë amerikanë që kanë dhënë që ka keq kuptime, ka lëndim raportës në qeverinë e Kosovës. Janë mos pajtime. Dhe thotë, veç me ta jam një shembull, nëse na e kemi luftu dinarin, dinarin nuk ka valutë e Amerikës. Na kur e kemi luftu dinarin, e kemi luftu dinarin që ka hi ilegalisht në Republikën e Kosovës, dinari është i Vučićit edhe ka operu ilegalisht në Kosovë, unë i këmë thonë edhe takime me zyrtarët ambasadës, më konë dolari Amerikan, na ndroj me arën kete shtim dolarin, po dinari nuk ka valut, edhe Amerikanët e din që dinari zdo të me qarkullu, mirë po forma se kemi arrit aty, ndoshta nga njerë na e kemi bo ma shpetë se që ka ndoshta ta, po asë njerë Amerikës ka dolë me thonë që dinari du më konë valut në Republikën e Kosovës. Por, ka thënë, mos merë një veprime për mes institucionove përkatëse të pakoordinuara të njanshme në verit vendit, zëtë i bashkë. Jo, se janë të njanshme se në Republikën e Kosovës do të të operojnë veç strukturat tona edhe institucionet tona shtetërore. Nuk ko institucionet tjera që operojnë, nuk ko të njanshme. Na bashkëpunojmë me ta, po thash mos pajtimit i kemi rrugtimi. Mirë po, nëse i merë, desh ndalimin e zgjedhje. Ndesh ndalimin e referendumin, ndesh luftimin e strukturave kriminale, ndesh ndalimin e dinorin, ndesh ndalimin e bankave të Serbis, postës të Serbis. Asë njerës ka dollë, Amerika me thonë, dojtë me postë, postë dojtë me postë banka. Po ndalimin, dhe dorë në zemër, më nëjë që e ta e kam postë një dojtë skepticizmi në vullnetin e qelek të kësoj qeverie, për me luftu për shkak se është e vërtet që dhe shqiptorët, qytetorët tonë, pak kanë besu që kryeministri Kurti më nga 3 vite e pastran atje. Për shkak se kanë qenë faktur jashtë zakonisht destabilizus. E ke poti në Banska armatimin që kanë arrit me shtim rana. Pra, këta kanë posë frikë që mund për eksplodu se ka qenë një bombe pa eksplodume. Mirë po, strategia zotit Kurti, jav ka hup topin edhe ka pastru atje, tash edhe Amerikanët edhe na jemi të knoqën. Po deri këtu, ata kanë kërku prej neve me qenë matë kujdeshëm, po besoj që zotit Kurti ka qenë një kujdeshëm, po ka qenë mos pajtimi nështë atë që shme mëri deri këtu. Po nuk ka mos pajtime nëse duhet më hek dinari, ose nëse duhet më ushu strukturat paralele dhe kriminale në atë.